Telefonatat e ushtarëve rus me familjet e tyre zbulojnë krimet e luftës që janë kryer prej tyre në Ukrainë. Torturat, vrasjet dhe njëherësh nxjerrin në pa pasojat e propagandës së Kremlinit që i cilëson ukrainasit nazist. Në kuadrë të festivalit ndërkombëtar të filmit për të drejtat e njeriut, dokumentari të përgjuarit, u shfaq në kuvendin e Shqipërisë në pranitë të deputetve e diplomatve. Kryetarja e parlamentit Spiro Palli dhe drejtori i festivalit Çashku ndan kujtimet personale nga Ukraina dhe rëndësinë e lirisë. Mbështetja jonë e vendosur për Ukrainën do të vijojë, jo vetëm për çlirimin e saj, e deri në çlirimin e saj, për mbrojtjen e sovranitetit e tërësisë territoriale, por edhe për sigurinë, për arsye politike, strategjike dhe të ndërgjegjes morale të njerëzimit. Alianca dhe solidariteti me popullin e Ukrainës është në fakt luftë për të mbrojtur qytetrimin ton, të ngritur mbi themelet e lirisë. Unë kam qenë në Kiev vetë dhe kam kuptuar që duke ndjekur dronet edhe raketat që binin, që kuptova që këto raketa dhe drone binin mbi trupin e Europës. Asnjëherë zjarri që shihet në shpinë e tjetrit nuk duhet menduar që në një ditë mund të bie në shtëpinë tonë. Festivali që këtë vit mbështetet nga Bashkimi Evropian sjell realitete nga e gjithë bota duke dashur të riktheksoj rëndësinë e ligjit dhe të drejtave të njeriut. Ambasadori Boeza i Ukrainës dhan mesazhe njerëzore e diplomatike në fjalët e tyre. The role of democratic institutions in upholding human rights. Në kontekstin e luftës së Ukrainës, roli i institucioneve demokratike bëhet më thelbësor. Dokumentarit të përgjuarit përballet me implikimet morale e ligjore të krimeve të kryera në luftë, në përballë me thyrjen e ligjeve ndërkombëtare sa i takon civilëve. Përmes telefonatave të ushtarëve rus, filmi bëhet një dritare përballë makinerisë së luftës, zbulon krimet e luftës dhe efektet dehumanizuese të propagandës. 938th day. Ka më shumë se 900 ditë që lufta vazhdon. Më shumë njerëz kanë vdekur, më shumë spitale, shkolla e godina civile janë shkatëruar. Më shumë raste të shkeljes së të drejtave të njerëzit nga agresor janë shënuar. Vrasje masive të civilëve, tortura ndaj të burgosërve të luftës janë vetëm një anë, por deri tani kanë vdekur 575 fëmijë dhe 1568 të tjerë janë plagosur. Tema e sivjetshme e festivalit është vepro gjelbër tani e për të ardhmen. Përmes filmave, bisedave e diskutimeve në shkolla, kinema e institucione zyrtare, synohet nxitja reflektimeve dhe përçimi mesazheve të drejtësisë e ruajtjes së ambientit përmes artit.